shikues të nderuar, mirëmbrëma. Jeni me edicionin e lajmeve flash të portalit presheva.com. Në vazhdim ju njohim për zhvillimet më të reja nga vendi dhe rajoni. Shoqata Vizioni për zhvillim dhe kooperim shpall konkurs për pranimin e kandidatëve që janë të interesuar për ta ndjekur kursin profesional të rrobaqepsisë. Kursi profesional i rrobaqepsisë gjatë 6 muaj. Ata të cilët e ndjekin kursin pa mungesë për gjatë gjithë kursit, do kenë mundësinë që të pajisen me certifikatën e trajnimit profesional më të përfunduar kursi. Certifikat kjo e cila përmban edhe logon e organizatës TIKA. Konkursi do tjeti hapur për 15 dit nga datat 7-8-2018 deri më datën 22-8-2018. Numri i pjesë marzve në kursin profesional të rrobaqepsisë është i kufizuar. Për më shumë informacione rreth këti konkursi, mund të vizitoni portalin presheva.com. Faktori politik në komunën e Bujanocit është projdes së bashkimit me Kosovën, por kërkon që të bëhet kujdes me termat që përdor presidenti Hashim Thaçi. Kryetari i komunës, Shaib Kamberi, thot për Vizion Plus se fakti i Luginës duhet trajtuar si një i pandar, Bujanoci me Medvegjën dhe kjo kërkesi është paraqitur kreut të shtetit të Kosovës. Kamberi paralajmëron se nëse Prishtina do të ullet në tryezën e bisedimeve dhe do të pranoj shkëmbim të teritorit duke marë vetëm një pjesë të Luginës, kjo do të ketë pasojat të rënda. Pasi Thaçi publikoi propozimin e tij për korrigjimin e kufive duke bërë të qartë se në shtator do shtrohet në tryezën e bisedimeve faktori shqiptar në luginën e Preshevës, ka shpeshtuar kontaktet me Prishtinën. Shefi i diplomacisë serbe ka thënë se zgjidhja më të mirë se ndarja e Kosovës nuk ka. Ai ka thënë se një zgjidhje e tillë është afatgjatë pasi ekziston mundësia që Kosova të kryej sulm ushtarak në veri. Daçiçi ka komentuar edhe deklaratat e Thaçit që Lugina Preshevës t'i bashkohet Kosovës, duke thënë se kjo mund të ndodhë veç në ëndra. I pyetur rreth qëndrimit kundërshtues të kishës ndaj kësaj ideje, Daçiç ka thënë se nuk sheh zgjidhje më të mirë, se kjo ndërsa ka theksuar se ai është i vetmi në Serbi që ka ofruar ndonjë zgjidhje. Se cila do të jetë zgjidhja për këtë është dialogu, për asgjë s'jemi dakorduar. Shikoni Thaçin që do të jam bashkangjës Kosovës, Medvegjën, Bujanocin dhe Preshevën. Nuk kam asgjë nga kjo. Për këtë ne kemi shprehen Malo Morgan, veç në ëndra. Populli serb duhet të jetë i sigurt se presidenti i Serbisë i cili është duke udhëhequr këtë dialog dhe unë si ministër i punëve të jashtëm, fuqishëm qëndrojmë prapa interesave shtetërore, ka thënë Daçiç. Ndryshe, Daçiç është i thërë dhe promovua si idejë së ndarjes së Kosovës në linja etnike që në këtë rast i bie shkëputja e 4 komunave veriore dhe bashkimi i tyre me Serbi. Shtatori mund të jetë muaji ku do zgjidhe çështja e Kosovës. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, do të vizitoj serbët në Kosovë, ku më pas do të udhëtoj për në Kinë. Shkruan gazeta Serbe Blitz. Pas Kinës, Vučići do të udhëtoj për New York, ku do të flasë me Kombet e Bashkuara. Si pas gazetës, presidenti i Serbisë pret ofensiv diplomatike gjatë muajit shtator. Ndërkohë, sot Vučić ka mbajtur një konferencë për media, ku ka folur për negociatat me Kosovën. Javën e kaluar, Vučić u bëri thirrje serbërve për qetësi dhe të mos binin prej provokimeve, pasi ishte paralajmëruar nga Sava Janić se serbët do shpallin autonomi në veri të Mitrovicës. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion lajmësh. Për më shumë informacione, vizitoni portalin presheva.com. Natën e mirë dhe mirëmbëçje.